Ja, këto po shumë interesant. Sigurisht i keni po ju ato modele sana që po dalin po thehen për të pasme ose për auton. E kjo është me motiv ushtrupësh. A di pasme. Kjo është edhe kohë e fitnessin, atë nuk më na shpjegu sonte. Jo, tash do të them se biznesin e kam shit. E kam marrë në femër tjetër. Antigona Moçolli tash është fitness mia. Unë është më ullë një qëtë. A e sigur që të banë? Por vazhdojmë të Minere. A e sigur të? Minere, për shumë bëllë efekti. Hajt, provoni. Mirë është me provu. E ndjen efekt. Po. Shiko. Po, po ta dija unë që do bëhesh një kësuria, do kisha ardhur me pantalonat pak. Po s'ka lidhe me, hajt, se s'është problem. Jo, jo, nuk... Vesh me provu pak, që nuk e provu në sport, hajt nuk? Vesh për nej kup. A për në shtu pak. Ja, ja, për nej kup. Ja, mull, mull. Ja, për provoj për kik, sa dhe. Smoj mull. Po, është shumë i vogël këta. Ha, e jo? Po, kuna gjithet të dishen vesh sportive, në me taka, me fustan. Që se unë ka si unë Shiko, mund themi ditë shkaj që topi është godxha i mirë, godxha i fort, për dërsa të mbajti ty, është godxha... Po, dhe i kam një 100 kilo, në. Asë njona se kene një 100 kilo, të dyja të bashkë. Po, mjaftohim me këtë, do me dhe, kur të përbaloj ty, neve na përbalojnë, pa me rrani. Po, sojt pak me provu. Bravo, topi. Sojt me provu pak, shtek që më kishë bojt mu, mire kiti, të bonë edhe ty. Ta behedhi me short, kush dhe provoj topi. Ok, hajde. A bim? Jo se nuk duha ta provoj gjithë të gjithë. Qere, po unë po kam qefë se me thonë që për shumë lejva morate e provoj. Po të isha ka... Po të më kishe thënë që do bëhen lojra, do bëhen gjera sportive, do kisha ardhë me atlete, me top. Ja, po të i qysh të prezentu se sportit tje, nuk je kacinjës. Si? Nuk je kacinja, kacinja e ti shko është. Jo. Pa ti kështë që ljujnë për të banë. Pse nuk për banë? Ta je prezentu se sport Me fustan ma mirë. Jo, jo, se nuk dua, pasaj ti provokoj vetë portalet. Pse? Po se kryar do shkruaj në tënë pasaj. Qka shkruaj? Kusha di që do shkruaj? Pa në të në shtaj kena po me shkru, ku për të ti? A, për ka stile do të mullisht të topit i mua, a? Jo, jo. A ne ullu këtu, ndali. Jam gëtë.